Donaldi i la amaneç Beatrixin, tani Romeo i përgjigjet kështu. Mbrojmjen e djeshme, Beatrix Ramosa ju eliminua nga Big Brother VIP. Ai u përcol mes lodësh nga banorët, por sidomos nga Donaldi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like. Dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, kudo në rrjetet sociale qarkulloi momenti ku shihej se dyshja kanë shkëmbyer disa fjalë në vesh. Donaldi ka kërkuar të marrë në telefon Romeo nëse ka ndonjë shqetësim. Nëse ke diçka, merr Romeo në telefon. Nëse ke shqetësim për çdo gjë, ka thënë ai. Mirpo një detaj që habiti rrjetin ishin veprimet e Romeos, i cili nuk ndiqte më Beatrixin as nga faqja e tij dhe as nga llogaria e Donaldit. Deri më sot, pa kor më par, ai nuk e ka bërë këtë gjë. E po si duket, Romeo ka filluar të ndjek triksën nga Instagrami Donaldit pas amanetit që i la vëllai. Nuk e di, nëse janë takuar tani, që triksa është jashtë, por qoftë edhe për një follow tregon shumë, sepse ata nuk e ndjekin ende njëri tjetrin. Thank you.